Është ma i bukur Durrësi a Berati, Korça Manastiri apo Rozafati, Butrinti harruar me Apolloninë, Kruja e bekueme apo tjera grinë. Cili është ma i bukur, Durrësi a Berati, Korça Manastiri apo Rozafati, Butrinti harruar me Apolloninë, Kruja e bekueme apo tjera grinë. Zoti e ka thonë motra edhe bija, ke vetëm një nonë, po ajo është Shqipnia. Zoti e ka thonë motra edhe bija, ke vetëm një nonë, ajo është Shqipnia. E cila është ma e bukur, Struga a Tetova, Plova me Gucinë, Peja Gjakova, mos harrojmë Prizrenin, kryeqytetin tonë, ata në Preshevë e Shqipëri thojnë. Cila është ma e bukur, Struga a Tetova, Plova me Gucinë, Peja Gjakova, mos harrojmë Prizrenin, kryeqytetin tonë, ata në Preshevë e Shqipëri thojnë. Zoti e ka thonë, motra edhe bija, ke vetëm një nonë, o ajo është Shqipnia. Zoti e ka thonë, motra edhe bija, ke vetëm një nonë, ajo është Shqipnia. Nisur nga Tirana, erdha në Prishtinë, erdha nga Saranda, te Ulqini mrrim. Lindje perëndim, jug edhe veri, është atdheu jonë e nona Shqipëri. Nisur nga Tirana, erdha në Prishtinë, erdha nga Saranda, te Ulqini mrrim. Lindje perëndim, jug edhe veri, është atdheu jonë e nona Shqipëri. Zoti e ka thonë, motra edhe bija, kem vetëm një nonë, o ajo është Shqipnia. Zoti e ka thonë, motra edhe bija, kem vetëm një nonë, ajo është Shqipnia.